Me gjithë fuqinë e televizionit, radioja nuk e ka humbur vlerën e vetë, sepse atë mund ta ndjekësh kudo, në çdo kohë, në çdo vend, madje edhe me sy mbyllur. Po ne nuk kemi nevojë të mbyllim syt pasi ata të dy janë shumë simpatik. Nasi dhe Dimo në Radio Kaçari. Gjoni, Allah. A, shëshëtë, që i ke me poshtë, me poshtë. Me poshtë, me poshtë. I ke shumë, arë! Ha, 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 në të menë, ha. Do fërkoj kërë. Quna, gati? Ja, ja, një sekundë, modra, një sekundë. Pusho, fillojme aty. Si pusho, me. Gati për emision se erdi kryetari. Kryetari? Parko, la, parko, ja, këtu ja. Ash, mirë se erdhe njërë. Mirë se erdhe. Qështë e, Lori? Mirë. Qa kemë, vla? Mirë me dhe. Mirë me vla, shumë mirë. Na fale, vla, se se dinim që ishe kretari. Ska gjo. Mirë se erdhe. Po, mirë se erdhe në Radio Kar. Preta, vla, hej, qërë ishte kjo, më vla? Mirë se erdhe në Radio Kar. Thuaja, më ki turbë, thuaja. A është komuna Kaçari të mundë? Po, pra, Radio Kaçari, Kaçari. Po, se në bënë në Radio Kaçari, mi të erdhe në Radio. Mi të erdhe, kretar. Ja, kjo është në Radio. Kjo, që është kjo, mërë, vla? Kjo është që ka Radio juje? Po. Kjo kjo është? Ka që? Ka që, vla? Unë për qinë copë si kjo, më ja. E, është Radio. Po, që e Radio, unë për palatës për bëkët e Radio. I sekundi, janë në shtina. Që të be që? Ale, ne vruzo. Bëjnë atë Radio të shitin i gjoj unë aty. Ta shitin i gjoj. Qërë the, në gjakë më bukur radje, ka e mbeti mu me jao. E të thasho të hekër të dheri që dukemi në radio, vi shumë mirë. Këtu ke si radio? Këtu ke si radio? O shërvil këmër vla, o shërvil këmër, ku mbeti mu në mërë këtu në armët, me bëjë radit në shtina, se do vi më snina, hajtë, bëjmë gati, të fillojmë. Quna, gati, fillojmë sigla. Gati. Rrisa të filloj vetë. Kjo është Radio Kaçari. Filloj ju. Radio Kaçari. Filloj vetë. Jeni duke ndjekur emisionin Mos Film. Mos Futare. Me Nasi dhe Dimo. Per, mos me bëj mua. Të të dhe? Kaq. Mos me bëj për se sot ka ardhë kryetari Komitet Qendror Partis Pushë Republikës Popullore Socialistë Shqiptarë. Hurra! Hërë A në i kom prap shok, a në prap të i spionoj, por a mua beti. E ben. Kupto, a në prap të i kem shok. E ben. Mirti, mbëllet. Pahar, mbëllet, se u të me ruj shkete, por si se pëtë dhe herë, mbëllet. Jo, la, nuk është me ruara, që këshu e ka që. A, kështë të kinë tina, ha? Që e si ato buzi i zberishit. Që tja, mos, jamële? Se ato buzi i zberishit vjen njerë në një orejnë qikë. Unë me të thënë e kam, se unë vi me biciklet mifa iste teqe. Me kondra. Unë the me kondra që dhëtë. Jemi pra këtu në emisioni mos mi dhe kemi krye kohë. Qërë se ti, he? Qërë thurë, bla? Kemi tëftuar krye komunarin, cili i tiri sot në studio tonë prandaj në telefononi e 068. Ose në atërgoni dhe se, mëse.
Me denoncu kriministin në qeverinë e tij si po don me prish punë muve. Kriministi Edi Rama. Çat ka para Edi Rama ti vllare. E sekondë shena. Ai më ka bë muve atë si po mprishin ndërtim si e kam mund mes komunës i 10 kat zbukur që miu Galleu merr në mujt. Pa. Ana më se pepin ja si un pas kam bllokuar rrugën. A në katë njërët për shkumë shpi i biga në 78 km vër dalë. Po sëmi, pëse që do bëjnë ka, që do bëjnë ka... Që do bëjnë? Ashtu e pra ti bëjnë? Që do bëjnë ka katunat, nga të... Ashtu ti bëjnë? Sepse në fond fondit, kërë është zhvillim në onë ime. Po në shtina këmë njështë për në thot neve që do kemë bërë qendë sportive. Pëse të bëjmë qendë sportive në apë bëjnë 78 km tona, një ku bo sporti. Unë i bej thirja e Tiranës, të vi këtu në ka sharë thithiajnë e pasër, edhe të hajt buk me gjizë me ullin që e ben njerë jo zë, që të mire... Qështë të mabit? E ben shumë mirë, ale vla? Ore, mos bëni po... Bëna për portina dhe kjo bashkë! Mos bëni politikë, se po bëti politikë, do bëjdo në po! A futje, hajë! Hape futje! Do bëjdo në po... Hape që! Do bëjdo në politikë! Ho! Që ke ti votra kundra? Po bënim... E sekunda... Se sa petë dhe jetë? Ti më më ndërry muat, se me ty e morën vesh me këjeti neve. Në ti... Unë tha se ishe me ne, ti që ke vetëm. O, vetëm... A ka që po të them? Bërë se kemi misë... Bërë se kemi misë... Bërë ti... E ka vla se kemi vetë una... Shkoj në vojë... Ne du për politikë... Bërë politikë... Bërë se të kemi njësër... Më së mërë me lekët e mija... Se s'ka burë nënë me mi gjithë ku i kom fute me më nëmë rej, kom fute. Unë poshtër. E s'ke për të gjithë tina. Unë poshtër. Poshtër se pa poshtër. Mos e shak shokun e tira ma. Elin ka mund të... Kaq për të mos shak shokun e tira ma. Allah i në stimi. Mos e shaj për të tira. Pusha për të tira. Kaq për të tira. Qere kje tima. O me lërofko pa qere. Qa qave. Qa qave.